Mirëse u gjej vlezër dhe motra, mirëse u gjej zonja dhe zotri. Të rinjë të reja, fëmi, bashkëqytetarë të Tiranës, antarë dhe përfaqësues të medias, mirëse u gjej në takimin e përnatshëm të kurajos qytetare, të kurajos prindërore dhe të kurajos kombëtare me cilën keni vazhduar ditë për ditë e natë për natë betejën më të gjatë në histori për dinjitet, për të drejtat dhe liritë tuaja themelore, për shenjtërinë e banesës, por mbi të gjitha për shenjtërinë e ligjit të kushtetutës, mbi të gjitha për betejën të cilës i keni dhënë frymëzimin qytetar dhe kombëtar, e cila sot e frymëzuar nga rezistenca dhe përballja juaj me të keqen, është shtrirë anëmban Shqipërisë si shpresë, si besim, si garanci për shkuljen e të keqes me rënjë dhe çlirimin e Tiranës. Shkrimin e Shqipëris nga kjo band kriminale, nga kjo band hajdute, nga kjo band e pa shpirt, shtazarake, që tash një vit është thyer në terrorin e fëmijëve e të voglushve shqiptar, në terrorin e fëmijëve të kunaza e kudoa në mban vendit, për shkak sepse ka vendosur xhepin e pangopur e babzitur të Edi Ramës hajdutit më të madh në tre dekada në Shqipëri. Mbi interesat e qytetarëve të thjesht, mbi bukën e gojës tyre voglushve e të qindra mira tjerve anë mban vendit. Zonja dhe zotri, e them me krenari e përsëris se Unazare ka qenë dhe është frymëzimi për betejën tonë. Është modeli. Është modeli i forcës qytetarëve të bashkuar kundër një tiranie të krimit, kundër një bande me pushtet
dhe ku ndë një grushti pushtetarësh hajdut të bërnish me banditët. Vlezë dhe motra, qëndresa juaj i ka dhënë rezultatet e saj në dy plane. Plani o gurzi i oligarkve kriminel dhe kriminelve e trafikantve drogës që bashkë me Edi Ramën dhe sejmenet e ti uria hipin e bashkis dhe taolant jarisin shkatronin shtëpit tuaja për të pastruar këtu para dhe pistat drogës, për quar me një dorë në konto bankare sekrete Delaware 30 milion euro që do t'i ndani zbashku me Edi Ramën, undal sepse ndali fuqia e bashkuar e zemrave të prindeve, të të rive dhe të trejave të voglushme të kësaj zonës. Por për te i kësaj, me një plan tjetër shumët madhë, një plan kombëtar, në një plan tjetër vlerash qytetare, që ndresa juaj në netët e erta të diktaturës krimit, ndezi një dritë shprese për shqiptare dhe ju tregoj se ku lufton për kauzën e drejt, ku lufton për pragun e shtëpis, ku lufton për bukën e voglushme, ku lufton për ligje e kushtetut, ku ndë një grupi kriminelesh që nuk njojnë as ligjë, as gjykatë, as kushtetut, por vetëm pushtetin e tyre kriminal, atëherë nuk ka forcë ju në posë. Dhe kështu ja keni dalë të ndalë një të keqen, dhe kjo është një merit e pa diskutush me gjithë se cilit prej ush. E që ndrejsës tuaj, që kur nuk u përkullet para presionit dhunës shtazarake që ushtrua në borë dhe shtive tuaja, në dhoma dhe shtive tuaja, në rrugët e lagjive tuaja, shoqërimeve zvarë në përkomisariate, arrestimeve arbitrare dhe përdorimit të gjuhës molotov të Edi Ramës për t'ju përqarë, për t'ju nështruar, për t'ju poshtruar, ju ja dollët, ja ku jeni, kryelart, qëndrestart, në të petejt, pashembull. Vezër dhe motra, nderim për ju, nderim për të petejt fisike, për të shembull të madh kurajës qytetare, që tani është shumë fishuar, dhjetra fishuar, qindra fishuar, mira fishuar në betejën e madhe popullore kundër të keqes. Ramari, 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 ramari. Ju e ndalet të keqen, por sot një dit para dy qershorit, jam i bindur se do të vini histori si një tjetër rekord bashkimi zemrash dhe fuqie pandalshme të popullit kundër tiranis. Dua ta them, dua ta them fare qartë se ndalja e të keqes, kjo fitore e jashtëzakonshme e këtyre qytetarëve, sot nuk mjafton. Një sekondë. Ndalja e të keqes nuk mjafton. Është e pamjaftueshme ndalja e të keqes. Vlezër dhe motra, dua t'i drejtojmë përmes kamerave të gjithë bashkëqytetarëve që na ndjekin këtë çast, apo në kronikat e lajmeve të atyre ekraneve që nuk janë me pronar plaçkitës të bukës bimet tuaj, e t'ju japë të mesazh. Donin të vildhni këtu 20 milion euro për 2 kilometra, 30 milion prej tyre t'i qoni në kontot bankare, donin të hapnin kantierin e pastrimit parave të pista duke zhvendosur lanën, për taulant jarisin dhe ligun e ti trafikant droge dënuar për trafik heroine që do pastroj 60 milion euro, dhe për këtë donin të shkatronin shtëpitë mbi 1000 familjeve. Ju i keni ndalur, por nuk mjafton. Pse nuk mjafton? Vetëm ndalja e të keqes nuk mjafton.
Kjo e keqe. Kjo hajdutri. Ky kriminalitet shtetëror është një kancer dhe ndalja e kancerit nuk mjafton për të shpëtuar pacientin. Që në këtë rast është shoqëria jonë, është Shqipëria jonë e dashur, është armja e këtyre fëmijëve. Dhe prova më e qartë që kjo nuk mjafton është sot në dy vende. Njëri 2 kilometra prej këtij në një palestër ku mblodhen si në furrik të pandehurit kryesor të krimit tek u Nazare, krye i pandehuri Edi Rama, urja hipi i bashkisë Selon Veliaj dhe Taulant Jarisi për të shpallur projektin e tyre o gurzi të kapjes së gjithë pushteteve me krimin, me kandidat për bashki, njerës janë kandidat për burg, me kriminel dhe përdhunus, me vrasës dhe ignorant, 2 kilometra më te shpallën projektin se me gjithë se këtu te Unazare ju e keni ndarur të keqen, e keqja do të marshoj në gjithë Shqipërinë. E dyta vlezë dhe motra, e dyta provë që ndalja e të keqes nuk mjafton, është 80 km në veri, nga ty vend ku ndodhemi ne. Këtu e morë një grusht fort, këtu për momentin janë ndalur, për momentin këtu shtëpit tuaja nuk për i prek ruspa, por e keqja nuk është ndalur. Jo, është 10 fishuar, njësoj si kanceri. 30 milion donin të vidhni këtu, 300 milion duan të vjedhin me rrugën Milot Baldren, me rrugën e Orikumit, me të njëjtën skem, si tek Unazare. 300 milion euro parat e xhepave tuaj të kërdisur nga taksat e shtuara, të kërdisura nga faturat e kripura të energjisë elektrike, të kërdisura nga nafta më e shtrenjtë në Europë, të popullit më të plagësuar të Europës, nga një grusht ignorantësh dhe hajdutësh, politikanët më të korruptuar, më kriminel dhe më të pasuruar kurist popullit vetë që përfaqësohen sot nga Edi Rama, urja hipi i bashkisë Tiranës dhe Taulant Jaris. Kjo është prova më e qartë se që ta ndalim të keqen nuk mjafton. Që shtëpit tuaj atje një herë mirë të sigurta dhe këta voklush të shkojnë në shkollë të pa traumatizuar nga lotët dhe hallet e prindërve tyre. Që parat e prindërve shqiptar, parat e taksa paguzve shqiptar, parat e bukës e gojës fëmijëve shqiptar, mos të vidhen më me afera të tilla të tmerrshme që si ka parë, si ka dëgjuar në 30 vjet Europa, nuk mjafton ta ndalim të keqen. Njësoj, siç nuk mjafton ta ndalim kancerin. E keqja duhet shkulur me rënj. Ndaj. Është e vërtet që këtu ka vendosur sovrani, por kjo nuk mund të jetë një principat e shkëputur lirie në një Shqipëri tiranie. Ndaj që sovrani vendos kudo, na duhet që këto tre Shqipëri t'i bashkojnë nesër në orën 19 para selisës e keqes në bulevardin dëshmorët e kombit, ku Shqipëria e hajdutëris kriminale të Milot Baldrenit, ku Shqipëria e propagandës kriminale të Koteci Palestër, ku është katandisur organizata kriminale e lindjes, dhe Shqipëria e qëndresës stoike të banorëve të Unazës, të takohen në një betej, ku vetëm njëra do të mbjetoj. O Shqipëria e drejtësis, Shqipëria e prindeve që luftoj për fitë tyre,
Shqipëria e kushtetutës dhe e ligjit, Shqipëria e vlerave europiane, apo Shqipëria e zuzareve, banditve, e hajdutve, që kanë përzën gjysë së milioni shqiptarë me qeverisje më të kriminuar, inkriminuar dhe korruptuar të Europës. Kjo është beteja, kjo është kauza, dhe në të kauzë nuk ka ngjyra, nuk ka të djathë të majtë. O je me fëmijët e tu, o je me vlerat elementare të dinjitetit njerëzore punës ndeshme, o je sklav dhe qen i krimit. Shqiptarët janë zgjuar, shqiptarët janë bashkuar, dhe çdo ditë më shumë ky bashkim bëhet më i madh. Fal kurajos, fal qendresës, fal vendosmërisë që kanë marrë nga banorët e Unazës së Re dhe qendrestarët e Linisë dhe delegatisë Arrëmbar Shqipërisë. Ndaj që kjo betejë të shkojë deri në fund, ka një dhe vetëm një rrugë: ta shkulim të keqen me rënjë. Largimi i Edi Ramës, një qeveri tranzitore që garanton zgjedhje të lira të ndeshme dhe një parlament që përfaqëson qytetarët, hallet, problemet, dëshirat dhe aspiratat e tyre si kudo në Europë, janë produkti panegociueshëm i rezistencës opozitare dhe i bashkimit popullor që do ta çojë betejën deri në fund. Vlezër dhe motra, vlezër dhe motra, u bën tash 7 muaj rezistencë dit për dit e nat për nat. Dhe ja, ja ku i keni bashkëqytetarët tuaj, të cilët vetëm me forcën e zemrës tyre, vetëm me dashurinë për fëmijët, vetëm me kauzën e drejtë të mbrojtjes së shenjtërisë banesës, ja dolën jo vetëm ti mbrojnë këto, po të mbrojnë për ju, për ne, edhe konceptin më themelor të lirisë e dinjitetit njerëzor, sundimin e ligjit, kushtetutën, duke diktuar qartë dhe prerë prej ditës parë se këtu vendosin qytetarët, këtu vendos sovrani. Kaq sa kanë bërë është për te imaginatës së çdo shqiptari traumatizuar nga tirania deri para 4 muajsh. Por këto 4 muaj, mrekullia e qendresës, mrekullia e kurajos dhe dinjitetit çdo njeriu e ka kthyer kokposht Shqipërinë e tiranisë. E ka ndezur pishtarin e shpresës në zemrën e çdo shqiptari. Ndaj kam një dhe vetëm një mesazh, si për zonja dhe zotrit që më rrethojnë sonte këtu, ku e keqja është ndalur, ashtu dhe për gjithë ju bashkëqytetarë, bashkëqytetarë kudo ku ndodheni, ka një dhe vetëm një mesazh: bashkohemi për të shkulur të keqen me rënjë, bashkohemi në protestën e nesërme në rrugën tonë pa kthim, për të mos lejuar më asnjë dramë njerëzore dhe familjare, asnjë shkelje flagrante drejtave dhe lirive tuaja nga një grusht horash dhe banditësh që nuk janë më as qeveria, as parlamenti i Shqipërisë, për banda që duhet e të dashforrim me çdo kusht e me çdo çmim. Ju ftoj. Ju ftoj ta bëjmë të investim në emër të së ardhmes tonë, në emër të voglushëve tanë, në emër të vetmeve vlera dhe parime që do ta nxjerrin në breg anijen tonë pas 3 dekadave tranzicion, vlerave dhe parimeve europiane, për ta bërë këtë vend si gjithë Europa
për t'i bërë qytetarët shqiptar të gëzojnë të njëjtat drejta e të njëjtat mundësi si qytetarët europian në shtëpinë e tyre, në qytetet e tyre, në vendin e tyre. Ndaj, le ta marrim edhe një herë shkëndijen që u bë pishtar e pishtarin që u bë furnal e revoltës popullore këtu tek Unaza e Re. Le ta sjellin në ballë të protestës nesër në orën 19:00. Le ta shkundim nga themelet tiraninë e krimit. Le t'i japim paralajmërimin e fundit se nuk do të ndalemi thjesht dhe vetëm duke ndalur të keqen, por se jemi të vendosur ta shkulim me rënj, ta çlirojmë Shqipërinë nga banda kriminale, ta çlirojmë ekonominë nga oligarkia e papëzitur e t'ja kthejmë atë pronarëve të saj të vërtet, qytetarëve shqiptar. Zoti ju bekoft ju, Zoti e bekoft Shqipërinë. Fitore! Kjo protest u sulmua me shpifje dhe propagandë të këti kryeministri që nuk diti të bëjë asnjë gjë vetme këto 6-7 vjetë që qeveris, por vetëm të vjetë, si në Unazën e Re që kishte zgjidhje me dhjeta dhe me qindra. Por ne jemi mirënjohës opozitës shqiptare, sepse pa opozitët shqiptare, këtu vërshuten forca speciale me ditën e parë që ishim para parlamentit, na dhunuten dhe fabrikuten një gënjeshtër pa fakte se gjoja donin të bënin dëshmor, donin të bënin dëshmor një police që nuk është të vërtet ajo, për në bajtu një banor të nazës e në burg, dhe sot studenti i vjetave, Daniel Dobraj, sot është në burg. Por këshu dhe Dorian Protoduari është në burg, kurse këta që kafen duke vjedhur, asë njeri për i këtyre nuk shkon për gori, asë nuk i thret njeri. Dhe ky është... Dhe kjo është Damian Gjiknuri me kumbarën e madhë Edi Ramen. Por ashtu nuk vjelet mbrapa vemja bashkis që ka emrin e Revelia. Ky njeri që edhe ky du tishtë mbrapa ekrave për rastin ardit gjokleve. Por ato që ishtë vetutën nga burgu u shpërblin me tendrën e bashkis dhe me koncesione nga Revelia. Pra ndaj ne jemi të vendosur dhe ashtu si që tha kryetari, ne nesër do jemi mbështetje të opozitës sepse kauza jonë do marë fund vetëm me ikje në këtyre ajduteve. Ne kemi të kësu këtu kishte zgjidhje, por këto nuk dojnë zgjidhje, këto deshen dhunë, por që ndresa jonë dhe mbështetja që patëm ja rritëm të mbanim në këmë këtë protest dhe të dilmin kundër një sistemi që nuk ishte parë të thyet. Por kjo... E duha Shqiprin, si gjithë Europa! E duha Shqiprin, si gjithë Europa! Ne ja dolem vetëm të bashkuar,
me gjithë se një gjithë institucionet e shtetit i kishin vënë në shërbim të bandës, jo të ligjit, po të bandës së vjedhjeve. Ne ja dolem të qëndronim sepse ishim të vendosur. Pra daj sot, nuk është vetëm unë Nazare, po është të gjithë Shqipëria në këmbë dhe nuk do të shofë një sekond atë njëri që i soli, ka që shumë dhimi e këti popli, ka që shumë fatkesi dhe ka që shumë emigrant që i iken dhe lanë Shqipërinë. Ju falenderojmë të gjithë dhe për mështetjen dhe për qëndresen. Falenderojmë! Banor të Urnazës, qytetar Tiranës, mlejoj në emrin tuaj, falenderoj kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Basha, për mbështetjen që i ka dhënë protestës banorëve të Urnazës së Re. Dhe njëkohësisht, në emrin tuaj, ta garantoj që Urnaza e Re do të jetë nesër në orën 7 para kryeministrisë me një marshim historik me pjesëmarrje maksimale. Edhe njëherë, forca e banorëve të Urnazës së Re qëndron tek mbështetja me njëri tjetrin dhe me opozitën shqiptare. Ju falenderoj gjithëve për mbështetjen që keni dhënë protestës dhe ne banorëve të Urnazës së Re. Kush është tjetri? Mirëmbrëma të gjithëve, banorë të Urnazës. Përshëndes kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Lurzim Basha, që na ka mbështetur në ditë të vështira. Vllai mirë, miku i mirë, shoku i mirë, në ditë vështira duhet. Por jo si ditët e zeza të palacove të qeveritarë, pa pikën e turbit, prezaltoshin jetën e fëmijëve, festën e fëmijëve, gëzuar festën fëmijë, këta janë fëmijët e vërtet. Këta janë fëmijët e vërtet, këta janë fëmijët e rezistencës, këta janë fëmijët e popullit. Jo të palacave të rilindjes, që i marin me zërë, me para, duke i mashtruar dhe duke i blerë. Hipokrizia me madhe ku një gjënë e rionë dhe lisë, që fletë për fëmijët, jo për politikën. Për që fëmijë fletë e rionë dhe lija, për ata që i pyte me tymë, për ata që i nëzore nga shvija t'i gëllon poshtë kërmadave, po t'i jeni kriminell, jeni basarë. Pra ndaj, nësë do t'a falim kur s'do poshtlojra me fëmijët tanë. Se do të bagua shvekov. Jo e ti dhe i vani. Jo e ti dhe i vani. Lezër dhe motra.